Sot më vjen një mesaj në telefon për një ngjarje që ka ndodhur para disa ditësh, një ngjarje të mërshme. Një njëri kalon të kërëth rëgullimi i Kamzës, të tregon një, më ka tregun një hoxh, cilit ja ka thënë daja i ti, dhe dajës ti ja ka thënë roja i lokalit që ka parë në gjarjen dhe ka të gjuar në gjarjen. Thot, vjen një makinë me targa greke, pa dokumenta, me sa duket, e ndalon policia, hap kraun, thot dokumentat, thot s'kam. I thot, kam një 10.000 lekësh, thot e, thot t'jap këtë 10.000 lekësh dhe e mbyllim me kaq. Si, thot e, jo, i thot e. Thot, vallaj, thot, për zotin, nuk kam, vetëm këtë 10.000 lekësh, thot, kam. Edhe, që a the i thot, thot, për zotin. Edhe këj polici, Allahu, që të them për të, i fut një çamë zotit, po me sa fuqi kishte. E këj tipi, se duroj do të një gjithë tjil, thot, doli nga dera, doli nga makina, tha, mere makinën, tha, se ti shave zotin, s'kam punë me ty. Thot, sa hap e mbyll sytë, një makinë e ngren polici në ajër, ndërsa tjetëri në plagosë. Dhe kërë e ka ndaluar shoferin tjetër, ka thënë nuk e di se çfarë ndodhi me mu. Ushtë të habit ku kështë pa policë, që e kështë në rëstë. Thotë pëse? Thotë ke vra policë, si thotë ke vra policë? Êshtë një gjaj këtu i buri vjetër, që unë e du fort shumë, në tregon një ngjarje të ngjashme, si kjo në koha në Enverit, në njëra kooperativat këne nga i zbrishti më zezi poshtë. Po bindë të shi, dhe kishte bubullimave të tima, e njerëzit katunar të thonë, o zot, laj, laj, lola, si katunar, që u dilte ajo që komunizmi ishte munduar të fshinte nga zemrat e tyne. E njerëzit për këtune komunistave, e nxerë pistolet, dhe ku ashtë e i zoti, ku ashtë e i zoti, dhe e driton pistoletën nga qieli, dhe në momentin që e driton nga qieli, i vjen një rufe dhe e len shakun. Personi që më ka dërgu në gjarën është sot këtu në mesin tuaj. E këtu, në këto dy ngjarje, më kujtua thënja e Zotit Xhella Xhelaluhu, ja e juhel insan, ma gharraka bi rabbika al-karim, o njeri, që të mashtroj në Zotin ta të kaq bujarë, pse Zotit të kalon të hash dhe të pish, dhe të kalon shdo gjonë shërbim, kënë nuk do të thot që ti cilë është kaq keq me Zotin ta të. Allahu na rujt, të Zotin e madh që na mundsoi që të jetojmë si musliman, të vdesim si musliman dhe të dalim përpara Zotit si besimtar. Amin.